Faleminderit edhe ju të gjithë bashkëdhëtarë që keni ndarë kohën tuaj shumë të çmueshme duke qenë në vendlindjen e pushimet tuaja por të qenë sonte bashkë me ne. Do të vazhdojmë me konkurentët e radhës. Janë rapsodët Lesh Gjinprenga dhe Djem të Mirditës, të cilët vinë me dy këngë, Amaneti të Parve dhe Zhuj Selmani, iftojmë në skenë. Çmimi i publikut shkon për rapsodët Lesh Gjinprengaj dhe ansambli apo grupi Djemt e Mirditës. Çmimi i publikut të Lesh Gjinprengaj dhe Djemt e Mirditës, se eftojmë drejtoreshën Besart Kryeziu Ramaj. Rapsodi Lesh Gjinprengaj dhe Djemt e Mirditës marrin çmimin e publikut. Faleminderit Kosovë, jam nga Mirdita, por jam vla me Gjakovën, se kam përjarët nga Gjakova. Faleminderit Kosovë. Yeah.
And by no.